50 shqiptar kanë ardhur në Suedi, thot Alma përsëri, si pasojë e faktit që ti, do me thënë unë, je diktator borgjes. Alma, s'pari njerë çështja e atyre që dalin, ikin, vin, është çështje e kohës dhe e lirisë. E lirisë për të lëvizur. Nuk jemi më bunkeri i Enver Hoxhës, jemi një vend i lirë, fatmirësisht, dhe njerëz kanë lirin e lëvizjes. Nëse shqiptarët kërkojnë azil politik, kjo ndodh vetëm për një arsye, sepse ende nuk jemi antar të Bashkimit Evropian dhe nuk kemi akses në tregun e lirë të punës. Po sa për iket në numër, po të them vetëm kaq që nga Kroacia, një vend më i zhvilluar, një vend antar i BE-s, kanë ikur në një vit më shumë se sa nga Shqipëria. Dhe ndërkohë, nga ana tjetër, shifrat e ikjeve nga Shqipëria janë propagandë. Këto 500.000, 600.000, 1 milion, 200 milion janë propagandë në këto vite. Kanë ikur më shumë se sa kanë ardhur, patjetër, kjo është e vërtetë. Vinë dhe ikin dhe vinë dhe kjo është koha në cilën jetojmë. Nuk kemi më një vend i mbyllur, sigurisht që njerëzve s'ka qeveri dhe s'ka fuqi në tokë që t'ja u bëj Shqiprin Gjermani sot dhe t'ju japi mundësit që mund t'ju japi Gjermania sot. Pa tjetër. Por ama nga nga tjetër, është e sigurt që si qka njerës që ikin, ka njerës që vinë, si qka shqiptarë që duan t'ikin, ka shqiptarë që duan të rinë, dhe në fundit, ajo që në takon ne, është që të shikojmë për para, të bëjmë të shmos që e nesërmë në tjetë shumë e mirë se e sotmja, ndërkohë që e sotmja është shumë e mirë se e djeshmja, kjo nuk diskutohet. Pa tjetër që nuk mjafton e sotmja për të konkuruar askënd dhe askund në Europën e vëndeve zhvilluara dhe për të bërë atë, si thuash, balancën mes mundësive, sot. Por nesër, po, pa tjetër, pikërisht sepse sot po i bëjmë reformat që nuk u bëjmë për 20 e kusur vite, pikërisht sepse sot po kurojmë plak që u lanë të infektohen dhe të degradojnë komplet organizmin e shoqërisë sonë për 20 e kusur vite. Gjithsesi, për të mbyllur, unë duhet këthejmë dhe njëherë tek arsyeja pse jemi këtu. Jemi këtu sepse reformat po funksionojnë. Jemi këtu sepse po kryohen mundësi të reja, pak nga pak, për të vazhduar të rrisim pagat, do të rrisim pagat në arsim, do të rrisim pagat në shëndetësi, do të rrisim pagat në ushtri, në ushtri pas shumë vitesh, për të dhënë librat falas për 4 klasat e para, vitin tjetër për të 5-ën, dhe pastaj deri tek e 9-ta, sepse kështu do të rriten mundësit tona duke punuar, duke reformuar, duke sakrifikuar, pa tjetër. Nëse këto reforma do ishim bërë 20 vjet për para, sot nuk do ishim duke bërë këto diskutime. Do ishim shumë më afër Shqipërisë që duam dhe që meritojnë njerëzit zakonisht i vendit që jetojnë me punë dhe me sakrifica. Dhe pikërisht sepse po rrisim mundësit, sot është dita për t'u kthyer mbrapsh të gjithë familjeve të reja, apo familjeve që duan të kenë më shumë fëmijë, një investim që kanë bërë me sakrificat dhe me dhimbjet që reformat kanë shkaktuar. 400.000 lek për fëmijën e parë, 800.000 lek për fëmijën e dytë, 1.200.000 për fëmijën e tretë. Kush del dhe më thotë që këto shifra ishin të mundur atë imaginoheshin deri dje, kur mbetej bonusi 50.000 lek të vjetra për bebe dhe ai nuk jepej sepse qeveria ishte e zhytur në borxhe, atëre nuk e di çfarë flet. Vjen keq. Faleminderit gjithëve. Faleminderit miqve në Facebook, edhe Almës nga Suedia, çdo të mirë dhe çdo sukses. Faleminderit miqve në Instagram, këta Instagramit janë më të shpejt, janë më efikas, këta ose qojnë kështu, ose qojnë kështu, shumë faleminderit, nuk e zgjasin shumë me pytje, dhe shumë faleminderit miqve më të vjetër dhe më besnik atyre të cicërimave në Twitter, kur ne hapëm rrugën e rrjeteve sociale dhe në atë kohë
qytetari i sotëm digital ishte thjesht dhe vetëm një plak me shkop në dorë. Sot ka Facebook dhe komunikon në përmjet të cërimave. Shumë faleminderit gjithë.